U mbushën 97 vjet nga dita e vdekjes së kryeministrit të parë shqiptar Ismail Qemal Bej Vlorës në Peru gjatë Italisë. Për të përkujtuar këtë ditë, kryebashkiaku Dritan Leli zhvilloi homazhet e rastit tek vari Ismail Qemalit. Në një kohë që kërkon të rilind vlerësimi i themeltarëve të shtetit, është detyrë patriotike dhe mbi të gjitha qytetare. Ismail Qemali përfaqëson gurin më të rënd në themelet e shtetit modern shqiptar. Dhe vlerësimi për të sot është vlerësim imi personal si qytetar, i Bashkisë Vlorës institucion dhe i të gjithë qytetarëve të Vlorës në kujtim të veprës dhe asaj që ai bëri me urtësinë e tij për kombin ton dhe mbi të gjitha për Shqipërinë tonë. Pas omazheve në varrin e Ismail Qemalit, Leli zhvilloi një vizitë në ambientet e Muzeut Pavarësia, ku njohë me situatën aktuale të infrastrukturës e muzeut. Ismail Qemali vdiq në Perugia më 24 janar të vitit 1919, ku ndodhej i ftuar nga qeveria italiane për të arritur një bashkëpunim mbi të ardhmen e Shqipërisë. Disa studiues dhe historian kanë hedhur idenë se Ismail Qemali është elmuar nga kundërshtarët e tij politik shqiptar dhe të huaj, por shteti shqiptar asnjëherë nuk ka kryer një hetim për të hedhur dritë mbi vdekjen e burrit të madh të shtetit. Me rastin e 20 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë, me kërkesën e popullit të Vlorës dhe me vendim të qeverisë mbretërore, trupi i tij u zhvendos nga varrezat e familjes Vlora në Kaninë në Vlorë, në lulishtën e qytetit, në një varr monumental, vepër e skulptorit Odise Paskali, aty ku më parë ishte shtëpia ku ai kishte lindur dhe nga ku shpalli pavarësinë e Shqipërisë.